Këshilltari për çështjet ligjore pranë Partisë Demokratike Gazmend Bardhi ka dalë në një konferencë për shtyp nga Selia Blu. Ai ka akuzuar kryeministrin Edi Rama se po mban të bllokuar prej 2 vitesh emërimin e gjyqtarit që përfaqëson Shqipërinë në gjykatën e Strasburgut. Demokratët akuzojnë kryeministrin Edi Rama se ka bllokuar emërimin e gjyqtarit shqiptar në gjykatën e Strasburgut për 2 vjet, për shkak se nuk hoqi dorë nga propozimi si kandidat i kunatit të Fatmir Xhafajt. Ish antari të gjykatës kushtetuese Sokol Berberi apo përfaqësuesve të fondit Soros, së fundmi të Darien Pavlit. Shqiptarët kanë të drejtë të dinë se bllokimi i emërimit të gjyqtarit shqiptar në gjykatën europiane të drejtave të njerëzit prej 2 vitesh bëhet për shkak se Edi Rama nuk heq dorë nga propozimi si kandidat i kunatit të Fatmir Xhafajt, ish antari i gjykatës kushtetuese Sokol Berberi dhe përfaqësuesve të fondacionit Soros, së fundmi Darien Pavlit. Asambleja Parlamentare e Këshillit të Evropës ka refuzuar 4 herë kandidaturat e propozuara nga Shqipëria dhe zyrtarisht 2 herë ka informuar qeverinë shqiptare se procesi i përzgjedhjes së kandidaturave ka qenë jo transparent dhe nuk ka garantuar profesionalizmin dhe meritokraci në përzgjedhje.